Tatar si... Sepse jam shqiptar i Maqedonisë, edhe normal. Dëshira ime ka qenë vetëm kombëtare shqiptare, edhe kam parë së ftesë edhe nga Maqedonia, normal, edhe i respektoj shumë, sepse edhe jam lind këtu, por gjithsesi si dëshira ime ka qenë si fëmërive të kombëtare shqiptare, që ta veshë ata fanel një ditë që ti bëj krenar gjithë, edhe ma në fund bëm ata që për herë ditë histori që u kualifikum në Gjermani, edhe ta ne kemë akoma punën më të vështirë. Po sa kohë të shdashëm në fakt që ti ishe pjesë e kombëtares shqiptare dhe mendon që është të shdashur mjaftueshëm kohë që në fakt ti të dëshmoheshe dhe të kishe vlerën dhe pozicionin që e meriton dhe që e ke sot në fakt në këtë kombëtari. Një nga futbolistët më të rëndësishëm që tashmë edhe e ke dëshmuar fal punës dhe golave të shumë. Unë e kam pritën ka që 7 vjetë e kam pritën kombëtarën në Shqipërisë edhe ku nuk vije ftesa na erë mendon edhe për do shme bëha akoma ma shumë sakrificet që të bësh shënësh gola, të bësh sezon shumë më mirë, që t'i kene edhe stafi që ishë për para të këmëtarës Shqipërisë, që të shofi me isi ndryshe që me thirëm, por gjithës si ndoshta fati nuk ka qenë e shkrytme, por me qenë ma për para, por gjithës si më në fond të arrita që t'jem pjesë e këmëtarës Shqiptare dhe që bëm një atë ndeshje kemi bërë ndeshjet më të mira që kemi pasur. Definitivisht. Edhe më në fund që arritëm kualifikimin që gjithë shqiptarët janë të lumtur në gjithë anën e botës.